Kryetari i institucionit më të rëndësishëm në vend gjendet në akuzën e porositjes vrasjes dy deputetëve. Megjithëse janë bërë 16 ditë që Ilir Meta gjendet publikisht në akuzë, në akuzën më të rënditëse të dy dekadave të fundit, ai jo vetëm nuk ka reflektuar, nuk ka dhënë dorëheqje për t'i hapur rrugën e drejtësisë, por në bashkëpunim të ngushtë me Edi Ramën dhe Sajmir Tahirin, si dhe gjithë strukturat shtetërore që kanë dorë, po i bëjmë presion prokurorisë, dëshmitarve kyç dhe po tentojnë fshehjen e të vërtetës. Partia Demokratike nuk do të lejojë që Republika jonë të bjerë, që ky atentat ndaj ligjit, ndaj hetimit, ndaj drejtësisë të ndodhë. Bashkë me qytetarët, më 12 mars, ne treguam një zëri se kjo është kërkesa jonë, kërkesa legjitime e mbarë vendit, e mbarë shqiptarve, që Ilir Meta të dorëhiqet e Edi Rama të mbaj duart larg hetimit, në mënyrë që të kemi një proces të plot, të drejt dhe të pa influencuar nga pushteti. Nesër, që në ora 9:30 të mëngjesit, bashkë me qytetarët e vendit, do të ritheksojmë dhe njëherë kërkesën tonë në dyert e parlamentit. Ne nuk do të ndalemi derisa të ketë drejtësi, derisa të ketë ligj, derisa të zbardhet e vërteta. Ilir Meta nuk është më de facto kryetar i parlamentit. Asnjë qytetar i vendit nuk e njeh më për tillë. Ai e mban karrigen e numrit 2 të vendit kundër vullnetit të popullit. Vetëm e vetëm për të penguar hetimin, për të fshehur ngjarjen e për diktuar përfundimet që ai dëshiron. Kërkesa e qytetarëve sot është të kemi një hetim të plot, objektiv dhe drejtë. Kjo është dhe kërkesa e Partisë Demokratike. Ne do ta çlirojmë vendin nga sundimi i krimit. Pra nesër, në orën 9:30 mëngjesit, bashkë me të gjithë qytetarët që janë kundër krimit e padrejtësisë, që nuk duan që këtë vend ta sundoj krimi e terrori, të protestojmë në dyert e parlamentit.